Më pëlqeu vërtet, sidomos vila një herë më pëlqeu shumë. Pamja ishim Faleminderit. Shtet luksoze në fakt. Shumë shumë luksoze. Fantastike. E bukur ishte se ishim 13 konkurrentë, ishim të veçantë të gjithë, kishin karakterin e tyre, të gjithë ishin të veçantë. Plotësonin njëri tjetrin, por edhe Kajsa Ndeta më pëlqeu, ishte eksperiencë shumë e bukur. Mendon duke i njohur tashmë që do të bëhet loja edhe më e nxehtë aty brenda? Nuk e di, mendoj se unë isha fryma aty, sepse gjithmonë flija i fundit zgjohesha i pari, i këndoja gjithmonë aty të tërkon. I bjen fishman ato vajza. Mendoj se po, mendoj se po.